Vetëm në rrethin e Fierit, shteti ka humbur 20 miliard lek për shkak të moslyrjes së kredive të marra në bankë. Për këtë vit në gjykatën e rrethit të Fierit, Agjencia e Trajtimit të Kredive ka dorëzuar 110 denoncime, ndërsa për gjysmën e tyre tashmë ka një urdhër ekzekutimi në zyrën e përmbarimit, që urdhëron këtë zyrë të sekuestrojë pasuritë e paluajtshme të personave borxhlinj. Sipas kryetarit të Agjencisë së Trajtimit të Kredive në Fier, Sotir Toromani, janë 822 kreditorë që nuk kanë shlyer detyrimet, dhe vetëm 122 janë treguar korrekt me ligjin. Në gjykatën e shkallës së parë të rrethit Fier janë dorëzuar mbi 350 praktika për lëshim të urdhë ekzekutimit. Gjatë vitit 2004 janë dorëzuar 110 praktika, për të cilat ka përfunduar gjykimi për 70 copë dhe pjesa tjetër është në vazhdim të gjykimit. Ndërkohë, kryetari i zyrës së përmbarimit Ilir Çipi tregon se për këtë vit nga kjo zyrë ka nisur ekzekutimi vendimeve për 51 kreditor.